Më kanë fiju me 8 vjetë, jam martu, ku bosë mi, 10 vjetë e martu, në të një më do. U duf me ikën, se më pa thonën nëse zbanë që shtu që shta mundet. Fëmija mi sot për sot i përmendin, shka ku më harru une, ata ma shumë kanë për cilën edhe ma shumë i mojnë mend. 10 vite një person të ndonë shtratin të mos të adua, është është e rëndë? E rëndë e di se që ashtu ju më rritën një herë martu është një herë desë. Në që mirë, fam dhe mirë. Që është po kaloni? Mirë, super. Shumë qifë simpatik po dohë. A një qifë matë pare? Po, po. E kajtë po na vini? Pre Zvitre. Pre Zvitre? Në Bazelit, po. Që shenjë një ftu? Me këtë maskull? Në punë. Në punë? Po. Para sa vite? Dëmja po harën edhe punës. Ja, pas ke po harën, dhe më të punës, a? Po. Po. Në punë e po, a? Informere, unë edhe kë. Po. Me dhe ti. Takimin e pare keni pas, dhe më të punë. Kjo konë shefi jem. Shefi jo. Shefi bashkëshorë më po. Ma vonë me që ju atëherë jo. Atëherë së konë shef, a? Pashma se ke marë për shef. U konën shef, po mas do vite vina bashku bashkë. Mas e këna në rru punën. Mas e këna në rru punën, a? A kishë pas këshirë këma herët? Pa, ja, po në shikimin e partë. Të këja ato unë e jo, në herë, më ka vido ko. Shumë rejtë që po të këshirë në shikim të jetër. Jo, ma vonë, mas të tre mujve më ka kalëzua. A, për që momentin ti? Kime e po? Ja, të rëzë, shfrëca i shahrasin, i thaj shahaj që ko bënë këtë punë, haj që ko bënë këtë punë. Të një unë punë në shef. Hashtu të ish plik kontakt, auke plik fotir për shripo, vë më ikë këse hesh? U falë banë ishë nitë? Ne, për të të shripë sot i. Falë gjuën të? Umë vefënd, ha? Umë vefënd, që shumë ta për këthuj të ashe një befasi, jo, befasi që thonë, kur të ashesh dishkasit, pëlqen ekstrem, që ashtu jo ka dogën. E pas avendësushme, diqka? Po, po. A po më të regon, kamë njëmi ka për Kosovën, a vjen shpesh? A, jemi për gjithë mujë këtu. Për gjithë mujë? Po. A e dojnë familja këtu? Po, po, po. Në kojnë asipa në atërën bete që ke marë të huj? Ja, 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 jo, jo, jo. Baba em 84 vjetë, ta është edhe paka i ka ndryshu, e, po, mirë, mirë. Po, vjen mirë që ka njësë më ndryshu prind. Kjo, se ma herët ka qenë se e mërë dikon të hujnë vajzën, fortë nuk e ka në respektu, s'kanë pëllë. A kështë pas dëshirë që këto të largohën? Po, po. Se nuk është ashe, unë njëherë vetë më kanë fiju me 8 vjetë, jë martu, ku bosë mi, 10 vjetë e martu, në të një më do. A, ta s'ko ka të 10 vjetë? Që ato e kam, po. Dikon e kone martu, pas përre, ty të e martu, ma? Si në martu Halevic? Po, po, e ta shtë të A që shukon për parën tash? Me mësit? Me mësit, po. Jo, limigjës mësit. Po. Sa vjeqori ke qenë atyre në kajtë? Tit. Tit vjeqore? Tit vjeqore e fi ju? Po. E që ditë shumë more? Qa me po? Edhe përse i kena jetu jashtë, ta tu tre dite ti kena majtën, po. Sa keni qenë lidi bashkë me to? 10 vjetë. 10 vjetë? Po. E martu me 10 vjetë? Po. E pi 8 vjetë dhe më dhënë ty ta kanë zgjedhë? Po. Fjesën, sa fjetë e kini pasë? Fjesën? Po. Fjesën një martu të një me 17 vjetë. 17 vjetë. A ki pasë fëmi me burin e partë? A ki pasë fëmi? Po, tre i kam tre. A, tre fëmi. E jetoj me... E më një një pëtash. O, mashallah. Në gjyshim, po. A po më të rikon, sa fëmi a jetoj me ty? Po. Po nëjse ta është në rritën ata, se ma e vogla është njësë një vjeqë, tonë kanë morë banesat veta, ta është Zërën si bab? Po ta është i bab kërkush, mundet, qëfarë, ta është ajë baba, të mundet me bo kërkush. Po veç nejë se kërë ka këshirë ma shumë si baba i vetë. E ka këshirë ma shumë të dua? U kujtësua, sa e s'ka pas interese. A po ndërko, në kohën kërë keni qenë bashkë, pëse nuk shkoj mirë që ndajtët? Keni pas të urdhun? Shumë. Si në thmi, si në vetë, qështë. Sa keqë? Qa shumë femra që kanë përjetuar dhun, edhe për hatë të thmive. Edhe hatri prindve, edhe hatri thmive, edhe që shukon për poen tash jemi si në ndrume, lavje me kohë ishku notën tem, që shtu tash që shukon për poen. A më të rëkon, që shë e tolerove ka që 10 vite këtë totorime, dhunë, gjithë që ka që kemi rituar? Po, tash kur të martu është me 17 vjeshtë, nuk i din tash i krejt tanat hajtë, se bëhet mirë, hajtë edhe një thmije, bëhet mirë, kujtisot, që shtu tani... U po 10 vjetë, që ave po. 10 vjetë. A kërkove që ti mundajtë përshëndimi shpetina? Po. A ke helet? Jo, jo mikën.
u duf me ikën, se më pa thonën nëse zbanë që shtë që shtë amunë, ta myti krejtë familjen e që shtë. Po. Që shikën palë? Po në? Që shikën palë? Ika, ajo ka në punë, këm pa që në punë, sa s'ka pas leja s'kur gjohë, këm që në punë, këm kruj krejtë punë, hamë për gura, hamë për grojë, këm kruj krejtë vetë, edhe të një këm pa po të isha të hazër, edhe jem dollen. Ti dollen? Që natë? Po, apo ki? Jo, më në gjesë herët. Se në 4 e gjyëse këm që në punë, edhe një kur jem këthu, jem dollen me thmi. Me në ke marrë me vetë? Gjithë, ka jem kohën të mija. Ashtë e mira. Po. Ja, e fëmija është kuptimi i jetës, ta është që... Je person luftarak e shumë, një femër, duke është. Muala, ta është që qave po qështu pëduhet. Që ka me ndonë për ato gra që sot kanë bajtu për hatë të fëmive, dhe më thonë këto farë tortura është nga burat e vetë? Gabim është, gabim. Se kur nuk jesh vetë e lumëtër, kur kanë të mund është me bëndë lumëtër. Edhe fëmija morë në vesh që ta është fëmija me sot për sot i përmendin, shaku më harru une, ata ma shumë kanë për cilën edhe ma shumë i mojnë mendë. Jo, për hatër të kujna mo, sëri, asë bëjt dishka për hatër të kujna. A je pishman për dhe dite që ki humbur? Po, vishë smi që bëjt pishman, që ta në tjertë po. Je pishman për kërën që ki kalu me një person? Po, po. Një mesaj gjithë grave divërcuara që e kështë edhonë? Nëse kanë thmi, thmija është gjithë në vendën e parë. Ta një vinë tjerat. Veqë edhe vetën mos me harruë. Se kur nuk funksionon vetë, së funksionojnë asë thëmija. A ka qenë që një mësim për jetën? Po. Pas të bërë, po. Qa ke kuptu për jetës, ma shumë? E kuptu, nej, se ta shi dena kur më rritën pak thëmija, të në hina për zanote, krejva shkollën, për informere, jetoj me qatë person që po du, kom shpi, kom banis, kom të natë mirë për zotit. Ka po, ma të fort. Po. Normal, atur, ato të këshia të vinë shpejt. E për këto të mira, du të me pritën shumë, du të me posë dorem, po kur mësë me harru zotin. Së me harru zotin, jo. Ashtë e mirë. A shumë. A më qenë, apo e donë ma shumë se burin e parë? Ato, për ato se dhja këmë posë në djenja. Se nuk e këmë njoftën, unë e këmë pa thonë, hajde, në Zvicër, banot, njoftuëm, atë në tashë, se unë atje e më rritën e kretë. A, normal këto e du. Kjo ka qenë shumë e keqe se në kohën e kalume, si që kanë martu ty, kanë martu shumë gra, vajza që dështë si kanë njohë të bashkëshortit edhe pra to kanë pasur shumë keqë kuptimit. Po nej, se ta është edhe prindë me që ashtu edhe nona jemi ka pasë 16 vjetë, baba jemi 30 vjetë në atë kohë, atëherë ka funkcionu se nuk kanë njohë të ndjera sene, ta është internetin në ka shliru, ta është gjithë shka pëmëzohëm. Shumë le më habitë më pacet kësë, 10 vite një person të ndonë shtratin të mos të duar, E rronë është, po e di se që ashtu jo më rritën njëherë martu është njëherë desë. Po nuk është ashtu. Njëherë desë, aja po, kuptohet, a më martu të ashtu e me zërë, vëllaj nuk po shkonë. Jeta nuk shkonë me zërë? Jo. Ma në fund, koke tashmo i dashuru me një person që e dalë shumë. Po. A keni plan e bodasëm? Mod, kismet. Mod. A tashmo i më bodë gjyshë, tashmish një familje, me familje të vogë. A të Media më ardhë nga? Në Zvicër! Të shumë lejmë rëzim i nga mojë. Ja, ja, këpro këta mirë fora në cyrote. Ja, kësajt ne kështë që e sësim rikladë, të smërë të zvillës është interesanti kështë, të smërë të ikë përglajtët. Cërë hoqëcit. Oh, në Zvicë? Në Zvicër. Me gjithë qef. A të me vesh vilo? Ja, ja, unë e gjyshë ku me vesh vile. Jo. E mira që ju të mbani këtë dashuri, që që keni kështu, e shala deri në frymën e fundit, jeni bashkë kështu. E dështëta me pytë si dhëndër i Kosovës, ta të shqipje kompë. Si dhëndër i Kosovës. Këto e kupton. E kupton, sa, a përshet të ba mira, a përshetojnë dhëndër i Kosovës? Po, shumë ben a përshetojnë dhëndër i Kosovës. Qaj përshetojnë Kosovë ma shumë? Vos këfalë të rëmajshë të shqipje Ajo, edhe ma pak shtres. Ma pak shtres. Ajo ba shumë pëmra të gjelozët Kosovë, a atje? A mund ishme për të ta? A, se në frau të Kosovë, i fësëjë këtë kërë odrë ishë në Shvitë. E të klapë, të osin si ashtë, andiko? Këtu pëthët janë madë nalëshme. Madë nalëshme? Po. Ha për është të bje ka përgjësi për femra të Kosovës për gratë? Vësë heshë fërë një drukë për Albani shi fraue, me malë këmanim kësamte. Wenn Sie am Briefkasten gehen, sind Sie hübscher als wenn unsere Hürode.
Aha. Se kjo nuk ka qef shumë shminka, kështu. Tha, një femën që shkon të ku i merë letrat në posë aty se kem, jenë matë bukra, se sa që atit si martohen. Se puna se kanë shumë shminka, do një kur të heksh. Pëlqenë femërat thjeshta, kjo është naturale. Po, për që ata si kanë busë kështu. Do më thamë, ndërhyjet nuk pëlqenë kjo. Jo, ta shë krepe. Ja, vetë. Ase, ta shë me najdë në gjithë në 10 vjetë zbanë. Do të më po si e plogë, do është tanat. Vjetë në numër, robi plogët kur do në vetë. Po, që ashtë është. A vëna imë një kari mesaj në fund? Në mesaj, vës më është fleqët me tajle, për të valtë, për Kosovo. Die Leute denken schlecht über den Kosovo, aber es ist wunderbar hier und die Leute sind sehr freundlich und man kann hier gut leben und man wird akzeptiert, wenn man sich Mühe gibt. Aber die Sprache ist schwierig. Ma por, pianisën për mas. Gjuha është rëzërshme, tha shumë kushe e kohë, si të ndajnë për shemë këta shkajnë në shetet jashme, Zvicrana, Gjerman, si kanë lidhe fill me frikë, Kosova është rëzikshme, kësho, ma mirë tha kur s'na kanë pritën, edhe në për tjera shtete. Jetë anë... Hajde ka një përshafim bashkë ditë, për gjithë adventin e ma shkurt. A bënë të të, hajde shkurt, ma bënë të të. Vënë në faqe. Pache të lutë, hajde. E mëshme s'kujës një ka. Hajde. Ihte. Hajde. Jetë o shë gjatë. Faem derit. Shumë krasi që ishit më neve. Faem derit. Respekt.